nuk e kam vrarë unë, nuk kam qenë atë banes, kam qenë në një vend tjetër. Kështu ka deklaruar gjatë në të shkuar shqiptari Sergio Malaj, i arrestuar një ditë më parë me akuzën e vrasjes së 91 vjeçares italiane Diva Companucci, ish mësuese në pension, në shtëpinë së cilës ishte punësuar nëna e tij. Shqiptari është përgjigjur të gjitha pyetjeve të prokurorit Mirko Pilonti, duke dhënë versionin e tij të fakteve. Mësuesi 24 vjeçari ka deklaruar se nuk ka qenë në atë pallat, nuk ka hyrë në banesën e të moshuarës dhe nuk e ka vrarë atë. Iriu shqiptar nuk ka pranuar fajin dhe akuzën, edhe pse disa dëshmitar kanë deklaruar se Sergio Malaj ka qenë atë ditë rreth e qark pallatit e mbi të gjitha kundër tij janë dhe veshjet e ndotura me gjak e gati për t'u larë në lavatrishe të gjetura në banesën e tij. Për avokatin mbrojtës Andrea Romani, shqiptari ka dhënë versionin e tij por ka ende element për t'u sqaruar e që pritet të zbardhen ditën e hënë 28 tetor, ku do të zyrtarizohet edhe urdhri i arrestimit. Sergio Malaj jetonte së bashku me familjen në Tolfa. Ka frekuentuar shkollën e mesme për elektronik, për banorët e qytetit prindit janë njerëz punëtorë të respektuar. 91 vjeçaria Diva Companucci jetonte e vetme në banesën dhe porta e shtëpisë nuk ishte e dhunuar, shenjë e qartë se e njihte autorët e vrasjes. E fakt ky që ndihmoi autoritetet italiane të jetojnë tek personat që hynin e dinin në shtëpinë e viktimës. Në profilin në Facebook të Sergio Malaj janë gjetur fotografi të tij me pistolet, që nuk dihet nëse ka lidhje me ngjarjen apo me faktin që adoleshentët janë të shkujdesur. Autoritetet thonë se motivi që ka shtyrë shqiptarin në këtë vrasje ka qenë grabitje për më pak si 100 euro që 91 vjeçaria italiane mbante në portofolin e saj.